Jemi në rezervuarin e spitalës për të monitoruar nga afër situatën në cilën ndodhet Durrësi sot me një intensitet shumë të lartë të rreshjeve, ku gjatë orëve të fundit ka pasur disa problematika që lidhen me përmbytjet dhe fshira të rrëmbyeshëm që kanë pasur sot në Durrës. Kryetare, besoj që ne bashkë me emergjenca civile, bordin e rregullimit dhe monitorim nga stafi juaj dhe prefektura, duhet që ne të vazhdojmë me të gjithë ndërhyrjet e nevojshme që do të kemi gjatë orëve, edhe të vazhdueshme që do të kemi fshira të paktën sipas parashikimit modit që në 2 ditët që do të vinë do të jenë akoma dhe pak rreshje të cilat ne mund të kemi në kontroll sipas situatës që do të kemi në orët në vazhdim. Kemi pasur një ditë shumë intensive me rreshje, e cila ka filluar që në orët e parë të mëngjesit, pra që pas orës 12 natës, rreshjet janë intensifikuar në rreth orës 3-4 të mëngjesit, duke vijuar deri në orën 11:30 paraditës, me një intensitet shumë të lartë. Dhe gjatë kësaj periudhe kemi qenë me gjithë ekipet e bashkisë në terren, me zjarfikset, me ndërmarrjet e pastrimit, të gjelbrimit, ndërmarrjen rruga, bordin e kullimit, me stafin e prefekturës, të emergjencave civile, për të ardhur në ndihmë qytetarëve. Ka qenë një situatë me të vërtet sfiduese për të thënë të vërtetën. Janë bërë të mundur që të evakuohen rreth 35 persona, kryesisht nga zona e Lagjës 17, zona e Durrësit të Ri, zona e plazhit, të cilët kanë pasur prezencë ujë jo vetëm në oborret, por edhe brenda banesave të tyre, dhe për çështje sigurie i kemi propozuar, i kemi transferuar tek Kavalshenca e Durrësit, ku janë me kushtet e përshtatshme për të qëndruar aty deri në momentin e rikthimit të situatës në normalitet. Nga ana tjetër, dua të theksoj që kemi pasur në punë gjatë gjithë kohës të 2 drevorët e qytetit të Durrësit me kapacitet plot, por dhe ato të hamallajt, siç e përmendi dhe drejtori këtu, me një kapacitet më të pjesshëm, sepse është në proces rikonstruksioni. Durrësi ka pasur një problematik të theksuar gjatë orëve të paradites në rrugët kryesore të qytetit, në lagjen 12, në lagjen 17, lagjen 18, lagjen e Durrësit të Ri, siç e përmenda. Ka pasur disa kopshte dhe disa shkolla të cilat janë mbyllur për arsye të prezencës së ujit, por jo të gjitha shkollat e qytetit, pra një pjesë e tyre kanë funksionuar, dhe së bashku me ekipet ne tashmë që situata është shqetësuar do të vazhdojmë punën me zjarfikset dhe me mjetet e Ministrisë së Mbrojtjes për të bërë të mundur heqjen e ujit nga banesat nëpërmjet pompave të zjarfikseve që kemi në bashkinë tonë, siç e thash edhe në ndihma që na ka ardhur nga Ministria, por edhe nga mjetet që na ka vënë në dispozicion porti i Durrësit. Do të jemi në terren gjatë gjithë kësaj kohe, gjatë gjithë orëve në vazhdim për të monitoruar situatën dhe për të ardhur në ndihmë qytetarëve. Kemi vënë të gjithë drejtuesit e institucioneve, kontaktet personale, i kemi vendosur publikisht dhe kemi pasur një kontakt drejt për drejt me qytetarët, e kuptojmë që është një situatë e jashtëzakonshme, por ne do të vazhdojmë të jemi në terren për gjithë kohës si do të jetë nevojshme. Nga ana tjetër, këtu jemi në rezervuarin e spitalës, i cili ka arritur si asnjëherë kotat maksimale, dhe për këtë arsye kemi bërë çarjen e shkarkusit katastrofik. Po monitorojmë dhe rezervuarin e Radës, i cili ka arritur dhe për pak arrin kotat maksimale, por për arsye se rreshtet kanë pushuar, mendojmë që mund normalizohet situata atje. Gjithsesi se arqineskat janë punë dhe nëse do jetë nevoja, do vazhdojmë edhe atje me hapat përkatëse. Do të jemi në terren gjatë gjithë kohës dhe për të përgjigjur qytetarëve dhe për të punuar sa më shumë që ta kthejmë në normalitet situatën, duke shpresuar që edhe ditët vijimës rreshtet do të kenë një kapacitet më të ulët, sepse sot dhe dita e sotme nuk ishte parashikuar me këtë volum që pati qyteti i Durrësit.